Shëndetje Mirsevianku, sova today. Ju gjetëm. Bëhet shumë bujë për eklipsin, po në fakt nuk është se ndodhi ndonjë gjë e madhe gjatë eklipsit. Jo, për qytetarët e zakonshëm s'ka ndodhur asgjë, përveç se Klaus Schwabin kreun e projekteve satanike të pandemive të ndryshme që ishin dhe që i kanë planifikuar të kenë. Kreu i projekteve satanike. Mikroqipimin e njerëzve, ushqimet genetikisht të modifikuara etjerë, projekti Davosit kreu i saj më nuk është në jetë. Ku ka qenë vendosur Klaus Schwab? Në Davos të Zvicrës. Në Davos, sepse... World Economic Forum. Nuk e dinë se edhe në Zvicra nuk prodhon ushqime genetically modified. Prodhon projekte. Këqia, ndërsa as Evropa nuk prodhon GMO, prodhojnë vetë Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe pastaj të njëjtat importohen në Evropë. Jo vetëm, është edhe Brazili. Po, është në Amerikën Latine, këtë janë. Po, jo në SBO. Po, pse lidhët komplet vdekja ti me eklipsin? Ka qenë edhe një projekt tjetër në Zvicër. Zvicra ka qenë në krye fjalla e eklipsit, edhe pse i tërë fokusi ka qenë në SBO. Në Zvicër ka marë frym të njëjtën dit, ka pas të për qëllim të lansohet edhe projekti i CERN-it. Është një projekt i cili kanë mëtuar, me përmes të cilit kanë mëtuar të hapin një portal tjetër të jashtë hemisferës së tokës, ku do të mund të komunikonin edhe me qenje tjera jashtë toksore. Dhe kjo projekti dështuar? Ky projekt ka dështuar përfundimisht, i cili ka qenë tmerrësisht i dëmshëm edhe për njerëzimin, por edhe vetë për tokën. Pra, mundësia e qasjes dimenzioneve tjera në tokë dhe të këtyre shkencëtarëve dhe këtyre psikopatëve të tokës në dimenzione tjera ka qenë tërsisht i mundur, por... Qëfar kuptim për mes teorisë vrimave të zeza, të cilën e ka bo Hawkins? Po. Do të thotë që ajo teori tashmë vetëm se është jetësu edhe një është mujnë me u teleportu diko tjë? Jo, kjo përfundimisht kjo mundësi ka përfundu, është shkatru këtë projekt. Jo, është parandalu, përfundimisht është parandalu. Pikrisht në ditën e eklipsit, se pikrisht në ditën e eklipsit... Si u parandalua? Zajon është një ushtri e cila në terminologjinë e zakonshme nuk njihet si ushtri, por janë kapelat e barda, kështu i thojnë. Në gjuhën angleze janë white hats, janë ushtri e cila është në nivel globale aktivizume dhe që i lufton këto dukurit e cilat janë kundër njerëzimit, pra ushqimet genetikisht të modifikuara. Po pse ndodhe pikrisht gjatë eklipsit dhe si mund të konstatojmë një gjithë tilë si ka ndodhe? Se kanë gjithë atë moment, unë nuk e di, por pikrisht në atë moment kanë pas edhe NASA me i lansu, zyrtarisht ishte edhe në media, kanë pas me i lansu edhe 3 raketa drejt hënës. Pra për me eksplodu... Po ndështë ta përshkak pozicionit që ka qenë më i favor shumë e gjitha këto, por në fakt ne pse përmendëm eklipsin një javë më herët, sot një javë, ishte në kontekstin e hakmarjes Iranit nda Izraelit. Dhe ajo që deklaruat ju këtu, ishte se pikrisht do shfrytëzohet ky momentum, eklipsi, cili pritet të zgjasë të dikurat një orë, që të kryhej kjo hakmarje. Dhe kjo nuk ndodhi, në ndodhi pikrisht në vikendin që lanë pas. Jo, sepse afati u shty përshka këtë aktivizimit të kapelave të bardhën këto 2-3 projekte, edhe parandalimin e NASA-s. Në ndekja Klaus Schwab edhe me... Projektin CERN dhe NASA. Po në fakt, unë nuk po e shoh se ka një njoftim për vdekjen e tij zyrtar. S'ka pas as për George Sorosin e vjetër. Po ajin më nuk është mesin tonë. Mendon se George Soros nuk është më në mesin tonë? Moti. Prej cilës vetë mendon se ka vdekjen? Prej vitit kalu. Prej vitit kalu. Dhe ta shtuani se i dyti është Klaus Schwab. Po. Por pytja është, a është vrarë nga kapelat e barda në këtë rast, apo ka që një vdekje natyrshme? Gjatë fushatës e Joe Bidenit në konkurencë me Donald Trump, gjatë fushatës zgjedhore presidencialet e vitit 2019, kem pas një deklarat zyrtare, cila është zyrtare, që deklarata e Joe Bidenit ka qenë civion. Në momentin që do të marë administratën e re në SBA, unë do të japë
urdhër për mbylljen e burgut në Guantanamo që është në Kuba, Guantanamo Bay. Për kundër kësaj deklarate, Guantanamo Bay jo që është mbyllur, është hapur ende, është aktive, edhe është duke u financuar dhe është atje edhe ushtria amerikane. Po mirë, po me që thuani se mbahet sekret vdekja e Klaus Schwab e George Soros, që në thuani që një vjet ka ndruar jetë, i kujt është ky interes që të mbahet fshet? Kujt i kontribon kjo gjë? Nuk ka interes të mbahet fshet, por nëse del në publik se është eliminuar një person me kaq ndikim në botë, atëherë po ajo grup e cila ka shtruar ndikimin në bot mund të ngjall trazina kudo që kanë nevojë. Pra, është interesi i mos shkaktimit të trazirave, eliminimit të një problemi dhe pa trazira. Po tash ne po flasim për këtë gjë, sikurse flasim mesoj edhe media tjera dhe miliona media tjera në bot, përveç se mediat shqiptare që e kanë qytetarët shqiptare kanë ekskluzivitetin vetëm në Kosova Today dhe në Klan Kosova me ndëgju këtë. Me e kuptu për faktin e vdekjes së Klaus Schwab edhe George Soros. E çka lidhet kjo me Kosovën? Sepse edhe këtë cekët përmendet plani Soros për Ballkanin, plani Soros e elaboruar. Lidhet me Kosovën ku projekti Soros ka qenë edhe ndarja e veriut të Kosovës, përmes projektit të Ballkanit të hapur, dhe të veriu i Kosovës me imet një entiteti të pavarur, as Kosovës, as Serbisë. Tash, fakti që... Dhe entiteti i pavarur ka qëndasht të jetë Sorosi. Por, apo vazhdojnë këto plane, apo nuk po vazhdojnë. Tash, me që ju po thoni se Soros ka vdekur dhe a imbat i fshehur vdekja ati për një arsye caktume. A është pikërisht kjo arsyeja që plane të vazhdojnë për para? Shumica e projekteve kron jënë abrogu, jënë anullu. Por ka edhe faktorë dhe individ të tjerë në botë të cilët kanë ndikim në agendat globaliste, si që është edhe rasti i Bill Gates, personi cili realisht ka ndikim të madhë dhe është duke bler qindra mira hektar në për botë. Kjo është postimi ju të mbrëm. Ta lexojë për publikun? Po. Gjithçka si pas planit, pas sulmit të mbrëmshëm dhe sulmeve që do t'jenë në vazhdim nga ana Iranit ndaj drejt Izraelit, në anën tjetër, si që po e sheni janë para përgatitjet e fundit para datës 22 prill, kur do t'kryhet ceremonia e sakrifikimit të mbështjerës së kuqe, andaj edhe sot, Al-Aqsa ishte ndaluar për të gjithë përveç rabin dhe jahudi, të cilët e vizituan vendin dhe bën lutjet e tyre po aty. Gati gjithçka për shpalljen e Mesias alias Dejjalit. E kemi një vizitë e cila është kry ditën e djeshme, po duket këtu edhe me fotografi që janë në hapsirën e Al-Aqsas. Kjo është gjamia me kubën e artë. Gjamia Al-Aqsa nuk është kjo, por është një në periferi të kompleksit të Al-Aqsas, është një gjami tjetër. Dhe këtu mëtohet që me 22 prill të kryhet përball xhamis Al-Aqsa të kryhet edhe sot një javë. Po. Të kryhet edhe ceremonia e sakrifikimit të mbështjerës së kuqe, mbështjerë ose viçi të kuq, të cilën e kanë selektuar vet rabinët jahudi i kanë importuar nga Teksasi. 10 sosh dhe në mesin e atyre 10 soshve i kanë përzgjedhur të vetmin dhe një. Besa e kam përgjithë dhe personi cili do të duhet të kryej sakrifikimin e mbështjerës, pasi që personi në fjallë, si pas regullave jahudite, duhet me qenë personi cili nuk ka vizituar asnjëherë spitalet dhe asnjëherë nuk i ka vizituar varezat. Dhe personin e duhur e kanë gjetë. Por personin që do të ashpallën si Mesian ose Antikrishtin, po thua se edhe ai është gjetur tani më, sepse herën e kaluar më tha se ai jeton dhe vetëm do të ashpallët. Moti, ata janë duke promovuar Mesin e komunitetit jahudi në mes rabinëve, emri i tij është ndoshta edhe regjia e tij, Rav Shlomo Jehuda. Rav Shlomo Jehuda. Rav Shlomo Jehuda. Është me një kapel të zezë, syze si të mijat kështu, me një mjekër pak ma të vogël se timen, po është zeshkan, është pak korpulent,
edhe është dikun 32-33 vjeçar. Do të thotë ju jeni të bindur se javën e ardhshme kur të jemi këtu në studio do ta kemi fotografinë dhe shpalljen e tij dhe emrin të krejtë? Jo, janë procedura tjera të cilat do ta ndjekin shpalljen e tij, është procedura e sakrifikimit të mbështjerës e cila jep dritë të gjelbërt ndërtimin e tempullit të tretë, the third temple, i cila është pikërisht ku ndodhet xhamia Al-Aqsa. Pra në periferi të komplet kompleksit Al-Aqsa, është në periferi, dhe pikërisht aty duhet me undërtu një tempull hyrje, si pas besimit jahudi, dhe pas saj, tek pas saj të shpallet Mesia. Rinxhalli e ti përshuhet prej feve të ndryshme, për çka pritet pas saj edhe çka ndodh me Kosovën krejt këtë mes? Interesante është kron pasi që besimi musliman apo profeti Muhammed, paqja e mëshira e Zotit qofë mbi të, ai e ka përshkruar në detaje paraqitjen e ti, do më thonë para 14 shekujve e ka përshkruar në detaje paraqitjen e ti. A korespondojnë me ato që... 100%. 100%. Do thot, profeti Muhammed, 22 prillin e vitit 2024, e ka përshkruar para sa shekujsh? E ka përshkruar daljen, shpalljen e Mesias, pra Dejjalit nga Jahudit, e ka përshkruar në mënyrën më detajshme të mundshme. Edhe vitin? Jo vitin, vetëm paraqitjen e ti, dukjen e ti. Çka thot si pas? A i thot se do të ketë një sy të verbër. Po ju thatë që personit duhet të mos ta kishte vizituar spitalin më herët. Ajo është tjetër kush? Okej. Ajo është që bën sakrifikimin. E pranoj që nuk jam në formën time më të mirë sepse ato që jemi profesionist. Një rast i rëndë si ajo që e patëm në bllokun e parë, tek unë personalisht ka bërë që ta ndjej pak më ndryshe dhe të më emocionoj dhe nuk jam e përfshirë shumë në këtë diskutim kërkoj ndjesë, por po ju përcjelli. Gjithë jemi prekur nga ai rast, padyshim që jemi ndoshta të gjinisë kundërt. Por ne jemi njerëz, ajo zoj ka mujt me qenë edhe nën e fëmijëve të dikujt, bije dikujt, dhe kështu që kemi bashkë ndje me atë rast të gjithë. Tani, i kthehemi edhe njëherë tek përshkrimet. A e ka një rëndësi personit të cënë sa për... Për vetë faktin që bartë syze si unë, ne kemi një sy pak më dëmtum se tjetri, ose që të dytë. Rastin në fjalë, e ka bartë syze, përshka këtë dopsimit të shikimit, të pamunit. Dhe njëra, e dyta, e ka përshu që do t'jetë kurpulent, me trup jo thatanik, as i plot, po kurpulent. I zhvilluar. I zhvilluar, kështu është aji në dukje, dhe do të ketë kaqurele, flokt kaqurele anë zhveshve, Po që është e normalt për rabin. Dhe thot kjo është epike. Thot kështu. Thot në pamjen e parë, kushdo që e shikon, do të lexoj në ballin e ti kefir, i pa fe, i pa besimtar. Si pas muslimanve, pa besimtarët jënë me dukje tjetër. Po besoj se për këtë pjesë do të diskutojmë edhe javën e ardhshme, kur do të jetë edhe dita e sakrifikimit si pas jush, po ndajmë pak të një konflikt të cilë një pak a shumë e keni paralajmëruar në Kosova today, është sulmi të cilë në bërë Irani kundër Izraelit. Qyshe prite 99% raketave të... A qëndron pikërisht aty konspiracioni? Në fakt, a ka qenë show, më shumë show kjo, krejt kjo, a ishte show. Lumë tje, Hona, falemderit shumë, sepse këtu hapët është debati. Gjithë shka ka qenë një show. Pasi që është e pa arsyshme dhe pa logjikshme që të hidhen gjitha të raketa dhe gjitha të dronë dhe të mos se qëllojnë të pak të njërin cak të parapar nga Irani. Në anën tjetër kemi nga ana Izraelit, mbi 30 general të ushtrisë, pra me gradat larta, që Izraeli ja ka azgjësuar Iranit, ja ka vra në atentatet të ndryshme, në sulme, në eksplodime me rakete, etjere. Po, në fakt, Irani nuk ka marë asnjë hap të tillë. Po, dhe është një pëjtësaqeve të Izraelit, në base edhe programi për bombë nukleare të Iranit që... Komplet jenë farse. Do të pengoj gjithkohës dhe... Komplet jenë farse këto. Pasi që unë shohë diçka tjetër, është një bashkëpunim Iranianu Izraelit për lindjen e mesme.
sepse pse thonë. Nëse e marrim në nëse e bëjmë një analizë në kontestin fetar, Irani tërkohën është si besim alevi, që është si shiit, është në luftë me islamin tradicional. Sikur që është po suni, sikur që është vehabizmi si doktrinë radikale islame në luftë me islamin tradicional. Këtë islam që e kemi ne këtu në trojet tona. E që 99-2000 na u erdhë një rrymë e re. Po, mirë po, të lasim për, sepse njerëzit i shqetësojnë si